Zonja Zotrim, përshëndetje, mirë se erdhët në aktual, mirë se erdhët në programin e RTK-s. Në këtë edicion do të flasim për ngritjen e çmimeve të energjisë elektrike, vajit, sheqerit, miellit, naftës, por dhe shumë produkte të tjera ushqimore në vendin ton, e cila po vazhdon të jetë problem për qytetarët, ndërkaq të ftuar në aktual kam zotri Selahedin Kaçanikun, kryetar të shoqatës konsumatori. Mirë se erdhët zotri Kaçanik. Mirë se u gjeta. Atëherë ne po fillojmë me temën, a paraqet me të vërtet problem ngritja çmimeve për qytetarët, sepse është vërtetur se ka dhe komente që bizneset nuk po kontrollohen nga shteti. Ngritja e çmimeve nuk e don asaj që është i kamur, i pasur, e lërë më kjo pjesa tjetër që e ka shumë të vështirë të bashkoj fillimin e muajit që nis me datën 1 dhe përfundimin që mbaron me datën 28, 30 ose 31. Mos harrojmë se ne përpara, para këtyre lojnave me çmime dhe para pandemis, i kemi pas të identifikuar 30% të qytetarëve dhe të familjeve konsumatorëve të varfër, pe i tyre 1/3 kanë jetuar në varfëri të skajshme. Ne si organizatë kemi paralajmëruar dhe kjo tash është realizuar, për fat të keq është realizuar, nuk është realizim i mirë, ky 30% që tani më është i falimentuar. Është një shprehje ekonomike, dikujt si pëlqen dhe dikush pretendon se ka të drejtë ta injorojë, ta mohojë, por e vërteta është e pranishme, po jeton me neve bashkë njësoj si bizneset të cilat falimentojnë kur nuk mund të ekzistojnë, edhe familjet janë të falimentuara nëse me ato 45 dhe 75 ose me pensionet dhe 90 e 100 euro nuk mund të mbijetojnë. Dhe vërtet është e pamundur të mbijetohet nëse të zbërthejmë një pag të tillë në të ardhmëjore të tillë vetëm në bukë, në qumsht, në kripë, në sheqer e tjera tjera. Domethënë vetëm në këto më esenciale. Vetëm në esenciale se zbërthejmë çdo kurs që është në aritmetik, s'po them në matematik, por në aritmetik kush është i fort, le ta zbërthen edhe she sa është ora. Po flasim tash këtu sepse ngritja e çmimeve po vjen si pasojë e vështirësive gjatë pandemisë, domethënë mbylljeve të shumta nga 3 muaj dhe emëtutje. Nuk është duke ndodhur vetëm në vendin tonë, është duke ndodhur edhe në vendet e tjera. Dhe si pas e ngritjes së çmimeve të karburantëve, pastaj kemi edhe ngritje të çmimit të energjisë elektrike, por edhe gjërave të tjera, të cilat shkojnë zinxhir, sepse kshu është thënë nga gjithë njohësit e fushës së ekonomisë. E vërtet, ju keni të drejtë, është një trend botror, është ndikim i tregut global, i bursës, e tjera tjera, por nëse kemi parasysh faktin se Bashkimi Evropian e pati paralajmëruar që një ose dy muaj më herët do të startoj taksa prej 20% në ndotësit e mjedisit të prodhuesit e energjisë elektrike. Atër kjo po duket pak që edhe ka një gjeneze, ka një plan, ka një diçka të organizuar. Dhe dikush duhet të merret me te. Ne, si shtet, duhet të shohim vetën se ku jemi e mos të arsyetohemi me ndikimet globale. Për arsye se ne nuk kemi treg, për të thënë se kemi treg nuk mjafton shtrirja gjeografike, pra edhe në shtrirjen gjeografike ne nuk e sundojmë tregun, sepse kemi mangësi, intervenimi edhe ri, dëshmoj që ne nuk kemi treg të kontroluar, e bëm privatizimin si e bëm, dhe ne sot nuk mund t'i prodhojmë ato që kemi prodhuar për parë, pak të për veten tonë, ne në administratën dhe ndërmarrjet publike, i kemi të punësuar mbi 80.000, ndërsa numri i të punësuarve kështu në përgjësi a është edhe aq, ndoshta edhe aq pak më shumë, por është një barë e madhe për qëtë klasë që punon. Pastaj, ne kemi një debalans jashtëzakonisht madhë mes ndërmarrjeve të regjistruara dhe të paregjistruara, i kemi 170.000 të regjistruara dhe pas të paregjistruara, dhe krejt këto, së bashku, e bën që të problemin e çmimeve më të vështirë për të menaxhuar. Nëse kemi parasysh edhe faktin se qytetarit konsumator, që njëherit është taksapagus, si tillë gjeneruës kryesor i buxhetit nga financohet shteti, qeveria, e qeveria dhe menaxhon këtë buxhet, nuk i njihet e drejta kushtetuese juridiko-ligjore për matjen cilësisë së prodhimeve dhe performancës së shërbimeve, atëherë, delse problemi i çmimit është një problem të cilit jo vetëm kjo qeveri, po asë një qeveri nuk ja kam sy, sepse gjithmonë janë arsyetuar se kemi tregun,
tregun si regulator çmimesh, por në të vërtetë unë thash, dhe jam i gatshëm që çdo ekspert i ekonomisë t'ia dëshmojë se ne për fat të keq nuk kemi treg dhe ka qenë shumë çesharake kërkesa jonë për të pranuar në organizatën botërore të tregtisë para 3-4 vitesh, ndërsa ne nuk e kemi tregun tonë. E tash, ju çfarë po propozoni për gjithë këto kritika që po i thoni, sepse ne po flasim për ngritje të çmimeve, ne nuk kemi treg, por megjithatë atëherë nëse ne s'kemi treg, ne automatikisht ndikohemi nga tregjet, qoftë nga rajoni, por qoftë edhe nga bota. Po them edhe në rajon që thatë ju, është shumë okay, është e njohur këtë botën që krizat globale, berza botërore, kanë ndikuar edhe ne si shtet i ri dhe i vogël nuk kemi mundësi ndikimi. Por a kemi pas mundësi ta zbutim ndikimin? Pa tjetër se po. Dhe tash e kemi momentumin që ne të kthemi pas të shikojmë ose të ballafaqohemi me gabimet që kemi bërë. Jo pse unë po them dhe po e përkraj një çështje ekonomike, po unë po merrem me një çështje socioekonomike. Sepse të gjitha të bëmet në ekonomi, jam përplas në gjep dhe në shpinë qytetarit konsumator të kësa pagusë. Sepse, po them edhe nërë, ne si gjenerus kryesor të bugjetit, ne po japim mjaftushëm para për këtë bugjet, si kur ta kishim bugjetin e plot, ne sot do të pallafaqohemi me krizën më lehtë. Por ne pretendojmë, e kemi thënë vite me radhë, po e them edhe tani, bugjetit ton i mungon 2/3. Pretendojmë se Republika e Kosovës dhe qytetari konsumator taksapagus i Republikës e Kosovës ka potencial të mjaftushëm për ta trefishuar këtë bugjet, dhe një sasi vjen mund nga eliminimi i informalitetit që është në numër më i madh se ndërmarrjeve të regjistruara. Do thotë, sepse qeveria megjithatë ka paralajmëruar masat që do të ndërmarrë për të lehtësuar barën e qytetarëve për ngritjen e çmimeve, se në fakt edhe Agjencia e Statistikave të Kosovës ka pasur raporte për ngritjet e çmimeve, do thotë që nga shtatori diku për 30% nëse nuk ka baj, sidomos për këto esencialet, për vaj, për buk, për miell, për vaj, për qumsht, diku 30%. Është mirë që na erdhi radha, e komplimentoj qeverinë. Sepse ne kemi qenë jashtëzakonisht të indignuar derisa qeveria merreshte me disa biznese ligjisht performuese në aspektin fiskal. Domethënë ishin në fjalë disa biznese të cilat nuk na japin kupon fiskal. Domethënë ato e përvetësonin TVSH-n ton. Dhe disa biznese edhe sot kërkojnë të lirohen nga TVSH-ja. Jo mër jo, biznesi nuk paguan TVSH. Po e përsëris, biznesi nuk paguan TVSH. TVSH-ja është e jona, e qytetarit konsumator të taksapagus. Dhe askush s'ka të drejtë të abuzoj me te, dhe askush s'ka të drejtë të kërkoj lirim nga TVSH-ja. Lirimin e kërkojmë ne nëse duam. Po ne jemi të vetëdijshëm se jemi themelues, jemi sovrani shtetit. Ne jemi të vetëdijshëm që ne mbajmë shtetin, ne duhet të mbajmë shtetin. Nëse ne nuk jashtim krahin shtetin në aspektin financiar dhe tjera, atëherë ne nuk kemi ata që kemi luftuar për këtë shtet. Domethënë, jemi një përfaqje dualiste ose ndryshe sipas nevojës. Domethënë, qeveria ka bërë mirë, ani se është vonuar, por ne nuk e pëlqejmë mënyrën. Ne do të donim që mos të jetë vendim, po të jetë një ligj i cili do të vepronte gjithmonë dhe gjithherë njësoj mbi të gjithë. Nuk ka specifika se çfarë masash do të merren, por megjithatë janë paralajmëruar disa masa për të lehtësuar barën, sidomos atyre që janë raste sociale. Po nisem nga modeli i. Për shembull, ju zoti Kaçaniku, çfarë këshillash kishit dhënë ju? Si mund qeveria, sidomos për raste sociale, po flasim për ata që kanë të ardhurat shumë të vogla, që ndihmojë ose çfarë masash mund të marrë në favor të tyre? Do të nisesh apo kërkesës së disave që të ulet taksa, të ulet tatimi, të ulen kontributet. Ne fillimisht duhet të shohim se nga po na rrjedh buxheti. Edhe është një rast, po e përsëris, inshallah s'po bëna monoton. 170.000 biznese të regjistruara i bëjnë konkurrencë jo lojale, 170.000 biznese informale. Domethënë, janë edhe konkurrencë jo lojale. Të gjitha autoritetet, edhe autoriteti konkurrencës, edhe inspekcionet e punës, edhe ato, duhet të ulen të mendojnë mirë dhe të shohim se çka do të bëjmë. Nuk po angazhohem për më mbyllë këto biznes, po angazhohem që këto të legalizohen, të hynë në rrjetin legal të bërit biznes, dhe të së bashku të ndihmojmë shtetin dhe të shijojmë shtetin. Sepse kështu, dikush të punoj, të shfrytëzoj të mirat e shtetit, ndërsa mos të ndihmoj shtetin, mos të paguj taksat atime, atër përshkëndasha shumë larve që më falni, nuk kemi patriot njësaj. Tash është patriotizëm edhe me mbajtë shtetin, në këto ditë të vështira të lojës me çmime, të abuzimit me çmime, tash është shumë e rëndësishme që shtetit t'i ndihmojmë,
mos t'ja mohojmë kraun ton, por t'i ndemojmë në atë mënyrë që t'jemi të qasëshme edhe për qeverin. Ne si qytetar konsumator, taksa pagus, akoma nuk kemi qasje të qeveria, të kuvendi, të ministrit të caktuara. Imaginoni, çdo ministri e ka infrastrukturë cilësisë, ndërsa qendra infrastrukturës së cilësisë është në kuadrin e Ministrisë së Tregtisë e Industrisë dhe Inovacionit. Është departamenti, është zyra, është Këshilli për mbrojtjen e konsumatorit. Këshilli për mbrojtjen e konsumatorit është themeluar nga ministri, nga kryeministri. I shërben si këshilldhënie ministres ose përpara ministrave dhe nëpërmes saj kryeministrit. Këshillat e departamentit zyrës as të Këshillit për mbrojtjen e konsumatorit nuk merren parasysh. Domethënë, jemi të injoruar totalisht. Ne nuk mund të flasim me gjuhën e ignorancës, me gjuhën e ignorimit. Ne duhet të flasim me gjuhën e mirëkuptimit dhe bashkëpunimit. Nëse ne jemi të mirë që si qytetar konsumator ta ndihmojmë ekonominë, tregtinë e biznesin, nëse jemi të mirë që si taksapagus ta ndihmojmë shtetin ta gjerojë buxhetin, atëherë ne duhet të jemi të mirë dhe të stërmirë edhe për veprimet tjera në bashkëpunim me qeverinë. Atëherë po flasim pak edhe për cilësinë, por apo mendoni që për shembull biznesit janë duke abuzuar me ngritjen e çmimeve? Sepse e cek e pak në ndërkohë dhe thaj që edhe me cilësin po kemi problem, sepse në amër të cilësis po ngritin edhe shmime. Ndoshta po pyetën e pse qesha. Po, pikrisht. Çdo e ejtje e dytë e muajt nëntor në tërë botën, nga mbi 80 shtete, ndoshta tashkare është rritur numri dhe mbi 100, manifestohet si ditë botërore e cilësis. Ju për më aboni një mua pyetjen A, cilësia, ndërsa në ditën botërore të cilësisë, nuk kemi asë një levizje, qoftë një manifestim i trajtës një mbledhje solemne në Republikën e Kosovës në nivel kuvendi, në nivel prezidence, në nivel qeverie, në nivel të ministrisë, veçanti ministrisë tregtisë e industrisë. Nuk kemi levizje. As bizneseve që janë me namë, që janë me emën, e paralajmëruan vitin e kaluar, rezultatit zero, e paralelur si vjetë që nga 24 tëtori, prapë për rezultatit zero. Pse ka që ignorancë? Pse njerëzia nuk pritojnë të komunikojnë me ignorancë? Pse nuk pritojnë të ne ignorojnë? Dhe me thonë, prapë thonë, po këthem të ajo pak më parë që thashë. E duan paran tonë, sepse me paran tonë ne mbajmë ekonominë, ne mbajmë tregu, ne mbajmë biznesin. Po kur vije puna që ata të na përgjigjen neve, dhe imaginojnë edhe një krasim, nga këto 170.000 bizneset të regjistruara dhe 170.000 të paregjistruara që bëjnë 320.000. Si pas informata të fundit që kam, do shta ka levizur numre, po unë e di që vetëm 26 biznese i kemi antarët të CSR Kosova, si quenim ne për para në kohën e kaluar, esnaf floku, esnaf, i kemi vetëm 26 esnaf në Kosovë. Dhe këta 26 dhe gjithë të tjerët e pranojnë CSR-in si nismë, si zbulim. Nuk është zbulim. Esnaf e dikurshëm të Kosovës, në veçantia të Gjakovës, para 300 vitesh kanë qenë të organizuar, kanë ndërtuar ura, rrugë, kështjela e çka mos, dhe kanë qenë të organizuar e kanë pas anijen e vetë në Shkodër, do më thonë Shëngjin, me të cilën kanë bërë tregti me Italinë dhe me gjithë Evropën. Do më thonë CSR-i nuk është zbulim i kohës, sepse kemi pas esnaf. Por asë esnaft, asë CSR-t nuk punojnë, nuk bashkëpunojnë me qytetarin konsumator, i kanë disa projekte të vetat, i realizojnë ato vetëm në interes të reklamës. E, tash, për shembull, po ndalim e pak të ngritja e çmimit të energjisë elektrike. Në Kosovë ka pasur deklarime që qëndrimi i Kosovës për ndërtimin e gazjellësit të finansuar nga zyra e sfidave të mijëvjeçarit, nuk u realizua dhe deklaratat edhe të ministres, por në përgjithësi ishin që u anulua, por fondet nuk janë humbur, me gjithat po paraqitet kriza me energji elektrike, ku u tha që duhet mos shfrytëzohet kriza energji elektrike për të ngrohë gjatë dimrit. Tashi këtu po dalim edhe tek çmimi i produkteve të tjera, të cilat mund t'i afrojmë qytetarëve nëse s'duhet të ngrohen me energji elektrike, me çfarë të ngrohen? Pyetje me vend. Jo me thëngjill, jo me dru, atëherë me çfarë? Unë ju komplimentoj. Por derisa qeveria. Kur e kemi parasysh të ngritjen e çmimeve, po. Derisa qeveria, jo vetëm e jona. Ky është problem në gjithë rajon në Gadishull Ilirik, derisa qeveria merret, sot është aktuale energjia elektrike, merret me të, nesër është aktuale druni, merret me drurin, pas nesër është aktuale gasi, merret me gasin, e kështu me radhë, dhe nuk i sheh këto si çështje të integruar, si problem i energjenteve, ne gjithmonë do të kemi probleme, ose me rrymë, ose me dru, ose me thëngjell, ose me gaz, ose me energji të ripërtërishme. Gjithmonë do të kemi të lashe. Kjo
e këshillit qeverin, duhet të trajtohet në mënyrë të integruar, që më mos të debatojmë në mënyrë parciale dhe mos ta shoh bota se ne nuk dim të merrem me çështje kruciale. Natyrisht se duke mos u marrë në mënyrë të integruar, ne do të kemi shumë probleme. Derisa pritet, ose derisa ngrohemi me dru, pritet mali, nuk ka rregjërim të pyjeve. Dëmtohet ajri, nuk ka fondet mjaftueshme për shëndetësi. Do me thonë, ne derisa ngrohemi me dru, me qymyr, me lëndë fosile, kemi shumë më shumë probleme dhe shumë më shumë shpenzime me shëndetësi. Do me thonë, gjdo loj i ngrohe se ka një të lashët vetën me të cilat duhet mu marë qeveria, dhe qeveria është ajo që i ka ministrit dhe siguron kushtet të interaktivitetit mes ministrive. Jo të jetë tem njëra sot e njëra nesër. Dhe ky diskutim ose trajtim i integruar, kur flasim për energjentet, natyrisht se duhet të implikoj edhe Ministrinë e Shëndetësisë, edhe Ministrinë e Bujqësisë, edhe të gjitha ministri tjera, për ndryshe nuk bën. Si pas jush atër, cila do t'ishte zgjidhja? Për shembull, çfarë mund t'i ofrojmë qytetarëve, sepse nuk mund t'i ofrojmë vetëm dalesa, do t'i ofrojmë edhe, do të ketë edhe ofertë me çfarë të ngrohen ata këtë dimër? Momentalisht, tema më e përfolur, më e lakuar, jo momentalisht, po me sa di unë 10 vjeçin e fundit, është energjia ripërtrishme. Ne filluam të merremi me energjinë ujore, dhe aty na dolën disa dobësi, patëm probleme me keq menaxhimin e procskave dhe lumeve, pastaj aty dolën edhe keq menaxhimi të tendereve e tjera, nuk është emisioni për këtë, por besoj që do t'ja kushtoni një termin tjetër. Dhe pastaj në plan të dytë të saj dul energjia solare, energjia diellore. Pa të drejtë. Shumë pak po flitet për energjinë ripërtrishme nga era. Tash e kemi për fatë mirë një plantacion në Shalt Bajgorës me, nëse nuk jam gabim, me kapacitet për mbi 100 megawatt orësh. Dhe më thonë, është sa një termocentral i madhë. Nuk është hajgare kjo punë, është një projekt shumë serios, por që është punë që në ka ardhë nga jashtë. Ne e kemi pas rastin e ndërtimit të impianteve solare mbi det dhe rastën e pata shumë zu, e pata përhapë si këshillë qeverisë, se ja që e kemi një model që ka do të bëjmë, dhe ne e kemi nënë Shqipëri që e kemi shtetin tonë amë, dhe e kemi një bregdet që rralë një shtet, do një shtet tjetër e shquan për nga gjatësia, ndoshta janë 1000 kilometra, dhe më dhënë ka si përfaqet mjaftueshme që ne atje të ngrisim plantacione djelore, në marrëveshje me shtetin e Republikës së Shqipërisë dhe të prodhojmë atje energji elektrike për vete. Kjo kishte me qenë një prej ideve, po ka edhe ide të shumta sepse te energjia gjeotermike ne nuk kemi arritë ende. Energjia termike është shumë e rëndësishme. Ne po flasim tani kushtet momentale që jemi dhe nuk kemi as nisma për projekte të tilla, po flasim tash në këto kushte që jemi, a mund t'ju themi qytetarëve mos u ngroni me energji elektrike, mos u ngroni me thëngjill sepse pendohet mjedisin, energjia elektrike do t'ju vi shumë shtrejt, pastaj druri, edhe druri po kushton shumë shtrejt. Sa mirë e thatë. Po flasim për qeveria që kemi, tash sa më po. Ne qeverinë e shohim si mësues tonë. Cilat janë ato? Qeveria, kuvendi, prezenca. Dhe ne mësuesin e duam që ai të na mësojë se si duhet të bëjmë. Çka duhet të bëjmë? Nuk është mësues i mirë ai që thotë mos e bën. Mos e bën këtë, mos e bën atë, mos e bën sot, mos e bën nesër. Çdo kush edhe fëmia dit i thotë dikujt mos e bën. Trajta e edukimit në formën mos me në mënyrën negative të ndarjesës nuk është trajtë pozitive dhe nuk është trajtë edukative. Ne patëm rasin e maskave para 2 vitesh gati, derisa na thonin që ne t'i mbarti maskat, nërsa krerët, paria e lartë, nuk e bartin maskën, në reagon një sesi ata. Do me thonë, të në thonë neve mos, e vetë të veprojnë ndryshe nuk bënë. Do me thonë, të gjithë këta duhet të veprojnë ndryshe dhe të në mësojnë si të bëjmë. Jem shumë i sigurt që të gjithë ne sajmi 2 milion e gjysmë, së bashku me mërgatën dhe diasporën, ne do të bëjmë të pa mundurën për të bërë Republikën e Kosovës shtetë me sistem energetik të regulluarë.
po duke marrë parasysh nga ajo që ju that, Kosova prodhon me termocentrale, me djegrin thëngjillit, dhe Bashkimi Evropian ka kërkuar të rritet 20% taksa ndaj ndotit së ambientit. Ne jemi mjaftushëm dot së ambientit, sepse ne po ballafaqohemi për çdo ditë në Prishtinë momentin që troket vjeshta ose dimri në Kosovë, ne kemi ndotit të ajrit në, për masa enorme. Në këtë rast, në këtë kontekst, si do t'ja bëjmë këtë dimër? Cila do t'ishte një zgjidhje e cila do t'i kënaqë të gjitha palët? Unë prapë do t'i referom të kaluarës. Ne kemi dy inovatorë, njëri është në Rravec, tjetëri është në Glogovc, të cilët kanë dalë me modelet e tyre të filtruzve të ajrit. Dhe më thonë, ato inovacione kanë arritur deri te modeli dhe modeli ka dëshmu se të dyjat janë të mira. Dhe ne nuk merrem me ta, për arsye se nuk i besojmë mendjes tonë, i besojmë mendjes nga jashtë, e para, dhe dyta sepse investitorët kur të vinë, ata duan që me paratë e tyre të shpenzojnë mallrat e tyre, inovacionet e tyre. Ndërsa ne këtu nuk e kemi guximin që të themi, ok, ne po e pranojmë gjithë këtë që po thoni ju, por filtrat, o gjaqet do t'i bëjmë ne, sepse i kemi dy inovatorë cilësor dhe do t'i ndihmojmë atyre t'i punojnë në gjaqet e filtrat dhe në përmes tyre ne do të prodhojmë o gjaqet e filtrat për këtë botën. Dhe sës do t'a kishim problemin e CO2-shit. Por mungesa vetbesimit, vetknacia të prome, një stampedo si stash më parë edhe të privatizimit edhe të klientelizmi edhe të korupcionit tjera, ne kanë pru sot në situatën që ne nuk jemi të zotë të balafaqime me qmime. Atët, si pas jush, qëfar duhet bët një këshill për qeverin, ose për gjitha ta që për na ndjekin tani, qëfar duhet bët që ne sa do pak të jazbusim gjendje qytetarë? Unë nuk pres shkopë magjik nga qeveria, sepse shkopin magjik se ka as Amerika, por pres që në emër të shkopit magjik, qeveria të paktën kjo të filloj të njohë qytetarin konsumator të kësa pagus. Pa njoft na me zveti nuk mund të arrim të mira tjera. Do me thonë, është jo e legjikshme e pa kuptimt që një qeveri ose një ministri të takohet me përfaqësues të ekonomisë, të përfaqësues të pregut, të përfaqësues të ndonjë asociacioni të bizneseve, ndërsa promotori i tyre, qytetari konsumator, nuk është askund. E patën darkën e lamës. Bereqeti i Zotit i dedikohet qytetarit konsumator. Dhe konsumatori, asa përsyje faqe, nuk ishte aty. Të paktën, si kur të thirë është një doajen i ndonjë lamie, kemi doajen të mdhej, profesor, doktorat të shkëqyër, të që kanë kaluar, e kanë arritë moshën bitë edhe diqare. Sa shëhret kështë me qenë, po të ishte ndonjëre për i tërë aty. Por jo, sepse lista ishte shumë e ngushtë në raport me atyre që ishin të interesu me hy, me dhe me këtë politikan. Por politikani është i mirë nëse i jep shansën popullit në rastin konkret qytetarit konsumator të kësa pagus. Nëse i anëzën radhën, a e nuk është politikan i mirë. Dhe më thonë, qeveria duhet një anjohë. Kjo është e para. Pas sa i tirat vinë me radhën. Mirë, zotë i Kaçari, kurse nuk keri diçka për shtuar, ne me kaq do të apërfundojmë me emisionin? Më përmendë se do të flasim edhe për tërshit, për përgatitjet e dimrit. Po, pa tjetër. E kam cek në ndërkohë, po mendova që diskutuam paka shumë, por... Këtë që është tjetë, sepse... Dhe tjetë për relaxë, tema shumë rëndë. Dikur 20% janë rritur. Tema ishte shumë rëndë, dhe pak për relaxë, do t'ja jipja një recetë, të cilën e pa të dhënë ambasadorës e kalume të Bashkimit Evropian e Kosovës, zonjës Apostolova, u takum në një market, dhe i thash, kesh kujdes se lakra turshi me ujtë ujtë sjelsit nuk bëjnë sepse mund të ketë klore. Klore e damton lakrën. Dhe me thonë, duhet jetë një ujtë i veçanë. Lakna... Për shambull të farë ujtë, duhet me ble ujtë? Prej burimit që nuk ka klore. A prej, ose me marë për burimit, mirë, ke drejtë. Bi blem ose pe burimit, përcaktoneve. Dhe, lakrat hibride, jënë lakra industriale, të cilat prodhon për salat. Ndërsa për lakrat të shi, ato që i duam, ne i preferone, do tjetë lakr e farë son të moqme, gjithse si vendore. Ato që janë pak si me njërjolëte. Ato janë të mira për rasoj, po edhe këto të tjerat që kur të qilë brenda, janë të bardha si... Perla, si margaritari.
Mirë, zote ka qeni ku faleminderit shumë për intervistën, faleminderit dhe për kohën që janë datë për shikuesit e RTK-s. Atëherë kjo është e tëra për këtë edicion të aktualit, ku diskutuam për ngritjen e çmimeve, qoftë në produktet ushqimore, por edhe të energjisë elektrike, si dhe çfarë mund të bëjmë më shumë për të lehtësuar jetën e qytetarëve. Ne ju falenderojmë që na ndoqët, mirupafshim.